Vale dhe nazistët gjerman të lutën të beshe komandant gjendarmerie? I pandeur folë. Jo, po unë s'kisha se nga t'jam baja se ata më shtërnguan me zorë. O burgjet, torturat e bijeve dhe bijeve më të mirë të popullit, ti jo i shitu të kushtusit me zorë ke bërë? Katilët sa i kanë torturuar djemët e nënave. Shok gjyqtarë. Kemi përpara një nga tradhtarët të kriminalit të poshtë të popullit. Biro, biro pashi. Biro, pashi. Me kuruda të imajoj që të një mundurinë. Adheu ish katëruar nga lufta kërkon djersën dhe mundin tonë. Prandaj, ej, shikoni ç'bëhet. Bobo, 900 lek një kilo gjalp. Dje kishe 700 kë. Hajde ma trapaz, hajde. Mirë pashin, në vëllë. Edhe këti dhe regullojnë samarin si trektarve tjerë. Hëllu! Hëllu, bëjë vërë! E kem qës! E, mos kreti që shko që kardo bolandi? Hëllup! Hëllup! Zikoli, erdhëm ne. Prisni pak, prisni. Ja ku shto pja. Unë të marrë usta, Koli. Njësër dhe guri. Në më pak pompër. Ja ku e ke. Ku o? Ja. Quna, dimoni pak, hajtë. Të ziguri. Ti që nga he, së të vurër e fare. Ja dhe Luani. Po ju që bëni këtu? Kemi si e topin për të njitur. Ashtu? Maj, maj, maj. Se me ka që ngu të guri. Kemi pun me se fulla ganën. Po marim dorëzim punishtin që sekuestruam. A, pra ndaj e parë sot më njës dyllë të verdhun atë. Që të bëj me shkretin nga alë i ka? U anë gjitë topim. Gati e kanë. Erdhën dritat! Erdhën dritat! Centrali u regullua. Tani do kemi për gjithmonë drit. E po kështu ka lezet dhe. Ndizë njerë. Ta shumë një si është një gjitur. Pritëm për ta kam dhëmë. Pas ka një të pullon tjitër. Ta një do knajgjë me duke lojtë. Si ore. E losni, losni, po më staroni mësimet, e? Ja, ja. Falemderit të zikoli. Miru pashë. Kishtë mirë. Falemderit usta. Me të mira. Kush ishtë aji? Një shok e babaj. Ja njërë që ku ishin partizan. Edhe babaj im ka qenë partizan. Po babaj ju tishe në qytet. E në qytet? Po ka qenë partizan aji, shtyp të trakte. Po tani ku punon që gjiguri? Punon në oficin me babaj. Po është dhe me ata. Me ata më si thonë. Me ata që u marrin pasuri i traftare bërkë më dhenve. Pa. Quna me to! Uira! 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 Jo, më mishtim të ka qif. Le shtim miri me titin. Dhe ka më qif. Tek, qif, tek, qif, tek, qif, tek, qif, tek, qif. Ber qif. Luar! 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 Arritë, mja ajo porta atje është. Aja ty? Te shtyllë. Artë? Qysh? Artë i sullët plaçkat? Po. Tre një gëzuar me shëndet. Falem derit, shumë falem derit. A me largoni ju se ta gjuaj më portën. Quna, lagjen të anë e një një babush. Hajtë shkojmë të ndimojmë dhe ne. A me tani e gjithë ti, ne tani kemi lojën. O, nuk e lejmë lojën. Unë do shkoj, ti s'kën nërdo vish. Mira i dikim. O, Quna, hajde në leju të ndimoj. Si bëhen dhe këta. Na, gjuhë. Ej, falem dhe.
Merit ke qenë na këto dhe futi brenda. Miro, lër mbi atë plaçkat aty. Ke ardhur lagjet mirë zotrote? Po, po. Kemi lagje lufte ne. Ti. Të gjithë me partin kemi qenë. E shoh më motër, e shoh se dhe fëmijët, mashallah, ja shpuzi pas kemi. Do ta kaloj mirë bashk. Ej, ju a paça, borgj, ju a paça. Nëse e ron çaj. A vash, a tu bësh çaj? Më rrofshë. Një mua qilima. Më falni se ju vash mundim. Ti kokë kem vajtur? Uçesht ajo? Do jemi fqinj bashk. Për çdo gjë na bëj zë. Ju a paça borgj, ndasëm të fëmijëve. Faleminderit. Hajde marrim bash sundukun se shtiron. A, lereni. A, më rovshi, ore bje. Më rovshi. Po ti si e ke emrin? Unë? Po. Luan. Sa më shëmbleke me ti mbirëndinin more plumbi gjagjajt. Ja, ta mam këshu si ti kishë si... Po da një ku është? Ke, e mdini. Ndini më vdiq ka vitet shkuara nga malaria, orbir. Tani mbeq vetëm. Ja, kështu, në qikë më të masë e ju e kisha. Po tani shë njërës ke u gjysh. Shë njërës? Para do kohësh më vdiq edhe gruaj, orbir. Edhe mbeta kështu, filikat, vetëm. Ndaj edhe këtu në qytetin tua, unë, që të aronja ato të këqia që më këshin rënë në kokë. Po tani që ju kam juve pranë, nuk jam me i vetëm, më dhe. Të keqen që taj. Po ti ku do të shkosh? Në punë. Pas ke ardhur vetëm sa për të ngrenë. E po nuk është kollaj të bërë zoti fabrikës. Po ti të shko njënjë në pazar, more burë. Gjithë punë të shtëpis mua më karën bi shpatullë. Pastaj, diti se dhe unë do të filloj punë? Gratë e lagjësonu registruan ca në punishtën e vajt e ca në shtip shkrojnë. Po ju? E dhjua qëta nëna? E? Prandaj shtrohuni mirë, se veç mësimeve kini dhe punë të shpistëre. Pazarin e vëmë ne, baba? Ha, të vëftë të mami ty. E shikon grua, kur ndajen mirë punët s'ka gjegjës vetë. Drita. Urdra. Të tregoj për një sjellje shëmbullore të djemve? Hë? Ndihmuan xhalipin për plaçkat. Se është gjë e vogël. Po e di unë se ç'fëmi kam. Po shiko se mos i rritet mendja. Hajt mirupafshim. Babi, pafshim. Thua gjaxhi gurit vi ndonjë nat na tregoj ca gjëra. Mirë do t'i them. Mirupafshim. Mirupafshim. Mare, sa i poshtë paska qenë ai avokati, ha? Edhe me italianë, me gjermanët, një qanak paska ngrënë në djalli, ha? Vesh të shikoje si i prisa dhe i përcil të i fashistë. Ha? Ku shliroa qyteti, ajdo dhe t'jam vafte. Se s'gjende e vrimi ju se ku të futej. Partizanat e rethuan dhe e vranë. Ato dhe shumë gjëman të tjerë. O qëja paska në bërë mirë qenit, ha? Gjallipe, ha? Me shpinë avokatit, do t'a bëjmë shpi pioneri. Shtëpi pioneri, ha? Ha, për ju lumë të mirë, shumë mirë. Gjelipe, a do vi një ditë a shikoj se si për e regulloj? Do vi pa tjetër, Gjagji, si os do vi? Gjelipi, urda? Do të mbledoj gjë tjetër? Jo, më biskam një, shko, luaj të shi. Mi, pra po të silë pa ku i fëtot. Po mirë, silë. A të lumë. Lujme shokë të shimë. Miru papshim. Miru papshim. Plaçka të vjetra ku shkatë për të shitur.
plaçka të vjetra ku shka për të shitur. Kur e zuri e para, unë apo ti? Unë e dua karotën. Po ju, përse grindeni? Ja kjo me ulta nuk me e mua karotën. Ska gje me rakovën ti? Unë të marrë kovën, që ku më suas, për kjo nuk është po për mua, është po për vajta. Hajde, puno tani, puno. Kujdes për gjenci se vret shokun. Gjallibe! O, kolo puqi gjallibe, zi. Ej, Niro, erë gjallibja! More, more, po bëki ko gja punë këtu, e më ju lumë të ja. Mirëserë dhe të gjallibe. Ja, mirëserë dhe të gjeta. Me punë unë e tare kështë? Edhe për ca javë dhe shtë tje pionirë të tjetë e hapër për të gjithë. Po të më jepni dhe mua një kazë. Jo, jo, gjallibe! Ti u luk tuta në shikë se si të punojmë. Ja, ullë, ullë, e po mirë. Do të ma vesh nota, Gjelipe? Nota, do ju vë njëshkë gjagjaj, njëshkë me ju. E u lodhe ti, he? Jo, jo. E punëtori gjagjajt u lodhe për si. Po ti, pëse s'punon? Apo u lodhe? Kush me unë u lodhe? Jo, ma. Unë po vendosha për një gjë. Se? Ta ti ishi se që kam sajuar unë, asë jori nuk e di. Qëfar? Dhe një rëvolle apo ndë një pushk? Qëfar rëvolle pushme? Kam shpikur top. Po për e vërtetje, nga ato që bëllësasin. Me të rego dhe mua? Jo, jo, nuk të rego, jo. Se po më papas taj, më bërte Skënderi. Ama, ama, të rego, kështu shoku bëheshe? Po ta ne kemi pun, të rego i papas taj, ose nëjdi tjetër. Më japë 5 minuta, ikim nga muri, sa ta shodhi dhe vim prap. Mirë, ma. Ama, mu se të rego njëri utë. Mirë, hajde. Këto përse duen? Shhtë! Ama du ma të regoshti apo si e ka halin? Pse mos i kujtojti të obushtrije? Unë kam bërë shpike, ore! Kupton ti, shpike! Ka nike për ta parti se që punoj me këtë top? Kjo që është? Eksplodiv? Eksplodiv! Eksploziv! Është si puna e barotit në gjyret e topave. Një të el karbidi në uj dhe a fillon të shkryet. Pastaj lëshon një e që të mbyt fare. Ama kjo që nga shpikja? Te më si kujtoj ti, pak të duket kjo? E di ti mërë që nga më shpikur topin e parë me karbidi dhe jo me barot? Këtë do qëllosh? Dhe një shenjë ku të dua shi dhe shiko po se bërat sope qik. Vërë kjo dhe nga ty! Ku? Ja ty! Ore, mos ja vesh është foljes të plumbave! Mos kimara kjo!
shpet kështu, more birë. Eh? Mos plasin do një bombë nga do të luftës? E kështë të zatë t'i dhëshe Piros për punë e karbitit? Në më si e patëm për me fjallën? Mështë të bëju më. E mështë t'i bështi, kurse ti kam shpikur topun. Deshe të qutit i e botën. E shbërë, se vë gjamat. Që ti bëj Piros unë që nuk e olli zjarë në vënd, pa topi mu në shenjë kështë për qëlluar. Se o, akoma tope që anë ti. Paleu ishe mburu të gjyve që shpike ishte e jotja. O mime, po deshe që nesër dhe mu gjyve që shpike ishe e jotja dhe jo imja. Jo, mre, tani që bërë mu ti dashke ti do këtë gjyve që shpike ishte e imja, apo të që të mtallin mua pastaj. Po s'ke fajt jo, fajn e kam unë që ti kam tërguar të gjitha sekretet ty, hase do tërgoj me gjera tjera unë. I, shbën, që keti pjesën ti e po? Mirë, mirës. Ka i s'ka kushtuar dhe kur ka qeniri. Shikoje, shikoje, se nuk është dalë që i përdorur. Mirë sot që gjiguri, ta përgjezë ndoj ndi do shesin dhe dhëmë të Florinta që ka në gojë, se s'kam punuar ndo njerë. Shporon e ja ademar, në preqër. Si do bësh, do t'a marrësh apo jo? Kjo ishtë pazar i fundit, zonjë. E pejat buri. E me pleska gjiesh e një unë. Hajde, Nedim. Ha, e dini shpina po të martë të qojdu? E dim dhe ziko që e dim. Mirë. Të falja shumë gjyshes. Falemderit. Javën tjetër kur t'kalloj këte, dhe vi t'ju marë. Mirë. Kdo? Mirë dhe ziko që, mirë pafshim. Nero, ti futuj pari dhe mos trago që kemi arru që të dy. Ke për të pari të gëzojt në gjysha ku që më shofi dhe mua. Mere. Sa i që ble një dhmonë plaskat vjetra. Dhe gjo, shko thirë dhe pirën të ndihit një. Këma e plaskat gjivne? Se më qëshej? O, unë nuk vete, po dhe shko vetë. E di unë shdo ti, po ta njës pret koha. Na mbaj këtë. Mbaj këtë dhe ndihqe, dhe gjo e. Si gjalipja! Që kemi gjalipin ti? Mos nga kërkoj të animojmë për nëjë një gjë. Taj, dreqi. Po tani, po se pleshka gjesh do vi prap t'i ej.
Një vrapë është pazari. Kurse ju vonua dy orë, ku dreqin shkoni, gjanëm? Tek ne në oficinë vinë ndihmojnë fëmi pak më të mëdhej se ju. Të tjerë shkojnë vulletarë për aksione. Hapin në rrugë, rregullojnë urat e shkatruara. Kurse juve një punë shtëpi dhe nuk e bëni për qenë. Baba, ne vonuam. Sa zgjodhëm gjatë që e blem? Këto zgjodhët. Pse kështu do ta mbani fjalën ju? Për një punë dy orë. Nesër nëna do të vejë në punë. Do ta ndihmojmë apo? Do e mos që do të më ndihmojnë, se unë nuk do të jem gjithë ditën në shtëpi. Hajde. Shkoni të përgatitni mësimet, sa të bëhet darkë. Po ti nero, që pati që sa api gojën sot? Ti më thejë që i kishe për ujë mësimet. Unë se kam mëne fare të mësimet. Së mishë nga syta i pleshka gjiu. Unë them ti të regojnë mësus Petrikës. A i ka qenë dhe partizan. Po ti të shumë në i dhemi gjaxi gurit. A i të tu në dhëmbët. Po si ti dhemi për një pleshka gji? Kam frikë se më sta qeshin. A ty i kam anë dhe unë. Po si ti e bëjmë sot që në unë alë babaj dalim nga shpia. I thalu ani të gjitha. Ja u kishte skuqën brëm babaj. Sot po shkojmë nga agjensia. Mirë, përpafshim. Mirë, përpafshim. Habira, e pashtë agjensia. Po vinë të rotullë. Shkojmë! A ju, ku pa shkoni? Në kinema! Të vidhë unë me ju? Qa kinema e me qeve shkoti? Ju kemi ne po shkojmë dhe gjysha e piro se është e smurë. Hajtë! Stonë, djavo! Ja, ja ku është? Prap Gjalibja. Ku është? Gjata kafeneja. Shkretësja gje e vogël është po hytë në furnë. Po ti mërbitë, shke dashur gjerë këti? Do të bleja një fletore vizatimi. Fletore vizatimi? Po pse nuk ishte e i la njësona po që mdullë? Jo, nuk ishte. A, nuk ishte. Po mirë, qa, qa bleja. Erdi. Po ti më çupara. Si po jona? Makina u nis më një herë, po nuk kuptoj gjë jo. Ti gjithmonë pas kokës tënde bën.
Qa lipja? Po kjo që ka këtë torbë, se kam parë në njëherë. Lani, ti që i bën pazarin gja lipjas, e ke parë në njëherë këtë torbë? Jo, jo, se kam parë në njëherë. Ti drëlloj ka torbë nëj. Po këtë torbë, e kishtë pleska gjuhë kër yri në kafene? Vërtet? Qa fshat gjithë që pleska gjuhë e kishtë? Keni vënë re, se tre herë që kemi gjurmuar pleçka xhiun, kemi parë dhe xhalipen. Çfarë? Me pleçka xhiun, ka xhalipen dashkën ai nga tarroshti? Oj kë. Unë pas veçja i po bisedona me një oficer. Çuna, me vrap tarim xhalipen ti marrim torbën. Çofim njerëz të thotë. Ha, Mirdita Xhelipe! Mirdita Xhelipe! E mare kolo puqe! Kje për bazar të madhe? E! Nebne, nebne torbën të mbajmë! Nebne të mbajmë në Xhelipe! Nebne Xhelipe! Pse o kaq plak më pandedi mua? Ose që e kjerë ndër, jo! A më Xhelipe nebne! A pra, Xhelipe! Tale, tale, ja, tale të sojmë, ca! E, na, na, mirë! E, ja! Një tjeta Xhelipe! Tu një tjeta! A si e kalove sot? Mi! Po ju pse nuk e ndimoni Xhalipin? Jo, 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 më ndimojnë gjithnjë mua këta. Fëmijët më mbajnë gjallë, apo si janë si pullumba, shiko, njëri më i mirë se tjetri. Pullumba, pullumba, po s'përmblidhen hiç në shtëpi, po. Po ju ku mbisni kështu tërditën? Po ja këto. Po mësimet kur do t'i bëni? Ha? A le vrap në shtëpi? Shkoj ti pirë. Haj. Ha, mos ha vere. Ore bashkim, po janë fëmijë, ore janë të vegjël akoma. Fillove puna ti Xhalipin si ja çon mirë. Mirë. Se mos është në i punë e rëndë. Rojë në centrale aty. Hajde, do vishë të pim një kafe. Faleminderit. E po, hajde. Jam i lodhur, një herë tjetër. Mirë, si duash. Hajde, miru pafë. Hajde, një herë tjetër. Eli, pse e kalove ditën? Mirë, po jo me vanë të mire. Mirë. Po ti ku ishe? Ishe ke Xhalipja, i bleva bugull se ishe pa qef. Qudi, Xhalipja s'mu, a i dia s'torbër nuk nëna ta mbanim. Ju ngiri mundja ke torba. Ha, e pap, darda kishte. Quna, e kam menduar që mbrëm, s'mu duket i mira i Xhalipja mua. Ako ma me Xhalipin di? Po pse kjo nuk tha në një gjithë sigurt? E, mirë. E dishte mun, e mbanë sekret të gjithë gjeshtë të manin veç mirë. Hajt, lidhim besu. E lidhim që shkem e ta. Ti pos deshe nuk fut njëri me zorë. E pira, të shërua gjyshja, doktor Luani ta vizitoj. Bilo gojnë ti ma qoklesh verë, më zutat me më të rriturit. Mira, mirë se kur plasa për ju, unë kam kënë shok, edhe pëtodon shpine pionerit. Mire ka gimi, në kompanin ton vetëm ju, se të shkini dhe rini gjithë mund të vequar. A ma dhe kjo mira, ja këshu ta bëjnë to kur i zgjedh komandante. Bobo se kur të ngrej mua, s'kam prekur asgjë me dorë. Edhe unë tap jam. Luan, shko merë pak hartën e Shqipërisë. Na, qoj në klasë e erdhon, mirë? Mirë. Ani gazeta bashkimi lajmëtëria! Urdhëroni blini gazeta bashkimi lajmëtëria! Gazeta bashkimi lajmëtëria! Blini gazeta bashkimi lajmëtëria!
Filipe. A do vishë të vrasim karkalec. Nuk një do të se s'më bëjnë këllëtjet. Hajt, Gjallit, hajt. Po, mirë atëre, hajt, miru papshë. Mirë arshi. Miru papshë, miru papshë. Shdukri, vrajni. Të poshtrit, populli ka nevoj të vishet këta i kalbër në budrumet. Ore, po, qka ndodhë? 1000 perëndize në gojë të tregtarët se i kanë zbrazur xhepat. Pa shikoj të kamri gjase që nxjerrin. I ziu, malli, gjani, e kam fituar me tirës. Po, po, zoti Fanas. E ke fituar si shëshunin duke pirë gjakun e popullit. Sarafi qelbur, ka rjepur fukaran. Mos u mërzit, moj motë, se do t'ja gjejmë vendin edhe këti si të tjervet. Mirëmëngjesi, Jani. Oh, Gjalipja, mirëmëngjesi. Hajde, hajde. Pse e munduar ka qerët? Po që të pëshë, vetëm në shpia, ore, mërzitem. E fash vitri ca këtej me jume. Po motorat shtonë. Sa hatë fare, Gjalipja. Tërë të aparate, që kini? Kjo është zemrë centrali, po s'punoj, kjo s'ka dritë qyteti. Ja. Po ja, do t'i shikosh. Po. Kjo është motori djelë. Kjo këtu është kabinë tensionit lartë. Kjo këtu është kuadri motorrat. O, më falë pak mua, Gjalipja. Shtro punën ti. Shtro punën. Alo. Po, po. A, jo, jo, në regullë, regullu. Në të ndjekim edhe plakën. Unë e gjohë vetë ku a isha u trektari. E pasaj? Të ndjekim, të ndjekim. Unë them të abim e rrallë. Ha? Fëllohem qësa. Me ju s'meresh vesh o vla. Ma mdo li shpirë duke gjërmua, kurse ju ako ma zbesoni. Viti, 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 viti. Na, viti, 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 viti. Viti, viti, viti. Po prind me i bardoshe saj pa durua që je. Ati laro shasa ta zduan. Në hore, po me këpjet ashtu zi. Me plumbat. Me mi meresh vesh me këtase sa me ju. Na, viti, viti, viti. Na, vit, na. Hati, ha, hati laro, ha. Pra pa tjeti. Pse s'më thonë sytë vla? Unë i bëra mësimet. I pas ke berë, hajde zbri shpesit tani, vjen ju tate dhe gjem pa bërë mësimet. Po ti? Erda për t'luajtur. I pas ke bërë ujë mësimet, he? Aha, i kam bërë. Në i ke bërë shko. Leri ratë edhe këta të mësojnë. Pa për t'luajtur, kini ko dhe nesër. Hajde brëndati. Dini pa nga dritarja e rrugës. Shpejt! Hedero, se ku shufut atje? Pleska Gjiu? Se pash mirë. Pa oma piro ku e kisha manjen ti. Po që ti bëja? Ndoli për para i drejqë gjimi. Po ta nisi tje bëjmë. Po shkoj dhe një herë andi. Mirë. Po ta nisi tje bëjmë. Po një mikë që eri Gjallipes, vret manjen ti. Mos është Pleska Gjiu. Po si ore Pleska Gjiu. Po të idoj një nga të centralit. O, oh, filloj prapë. Të ta kontrolo shpinë e Gjallipes. Hyp po deshen që ti.
E di si duket? Sa mirë që të ra ndërmën. Hajde. O, Drita. Urdhëro. Hajde brënda, nën taso. Jo, kurpa, nëna, se kam gjellë në zjarë, s'kam gepo. Kam ardhur të pyes për kursin. Gjerë ku vajtët? Ja, këtu. Ja, do të shkruash këtë pjesën që këtu, gjerë këtu. Në regu? Mirë. Po ku e la të mblidhemi? Do të mblidhemi pas nesër në thoma Ida e Demos. Mirë, kurpa, natën e mirë. Natën e mirë, nën taso. Po ku je, moj, nën taso, moj, si të kam, a je mirë. Hajde rim pak bashkë, brenda, hajde. Kam pun të bëftë, nëna, po shpun, moj. Nuk të rim brenda, jo. Kamerat për detyrat, se nuk ishte sot në kurs. Po që mundon vetën nën taso, kurset e në alfabetizmit janë për më të rinjë, moj. Po shkyr që erdi kjo ditë, more birë të mësojmë edhe neve një qik vetë, që ti shkruaj një letër djalit në e kurur. Hajde, brenda, hajde. Ika unika njerë tjetër, natën e mirë. Natën e mirë, nën taso. Të fala ju nga shpia. Nero! O, Nero, babaj! Ku janë djemët? Lartë, pëmësojnë. Pëmësojnë? Këtë ju bje dhe ti me qafë, nuk janë dhe ashtë të këqinë. Mirë, mirë. Nero, shpejtë! Gjell do një të vënë. Ju? Pasi, pasi, je angel ti. A do që për në shkollë? A po këtën se nuk e marrë veshë? Po dje pse ike nga klasa dhe u shduke gjithë ditën? He? Pa le po i kështë thënë mësusis dhe ratë fikët. Të vizituan në doktori. Në cili doktor të vizituan? He? Po ti? Po ti, çfarë bën këtu? Pse i pret kaq vonë? Hajde. Shpi. Nero. Si thua? Do këtë iku me sa fi i gjalipit? Në lamë dhe piron vetëm. Si kur të spesim nga dritarja? Por shte larë të rishi. Hidhem jure! Po me qatë në gjithemi përstaj. Në gjitha! Nero.
Lan do tunë më. Ti i mafë. Të zbesun. Mirë. Prit, prit. Ki mëndjen. Nga dalë. Është plagë, është plagë e së kaluarës. Po. Hapiro, lexoje. Analfabetizmi është plagë e së kaluarës. Çfarë kuptojmë me fjalën analfabet? Tuaj ti. Me fjallën e në alfabet, kuptojmë një njeri që zdi shkrim dhe këndim. Shumë mirë, ullë. Prandaj, partia ka hapur kurse e shkolla, që asë njëtë mos mbetet analfabet. Piro, përcaktoj i pjesët kryesore të fjallis. Ha, Piro, kush është krye fjallë? Analfabetizmi, a mund tjetë krye fjallë? Si thua? Po, krye fjallë. Në nënvizohë. Tani gjeje kalzusin. Ashtë plak. Kalzus. Kalzusimo. Shokur nuk ndimojt kështu. Ti Piro nuk e mësuar. Hajt, ullu në vënd. Tjetër herë pregatitu më mirë. Siluani. Luan. Për sot më baruam. Drek në mirë. Kote e fundit, unë nuk jam i knaqur nga ju. Qëfar keni, e? Unë e ndjej sa po ma regjistrin që ju nuk jeni të pregatitur. Njëri flenë mësim, tjeti vjeni pa pregatitur. Kështu nuk mund të vazhdoni. Mirë, shkoni. Drek në mirë.
Treg në mirë. Kalzusi është pjesë kryesore e fjalisë, që tregon punë. Ajo gjendet me pyetjet? Me pyetjet? Ç'bën, ç'bëri, ç'të bëj? Për shembull, mjaft tani se do flem. Natën e mirë. Natën e mirë. Nero, po si kur ti thot prap, mësue si babaj, kush e ti se shpulla do hajnë pastaj? Jo, ma. Po atë ditë e mban mend? Dhe tani që e kujtoj, së dita më lëshojnë. E, ishte i nevrikosu shumë a i pa, ku në karahon dhe njerë babajnë. Ne kod po mërimi për çka gjion. Ja themi mi babat si kemi halin, dhe i patite do pajtojt me ne pastaj. Po besin që kemi lidhur harove. Ti ako mës beson, po pos që gjaripja si plashka gjiu, unë e pres kokën. Ti nuk ishe dje, vetëm ta shifje sa u afohen ato dy. Pile gjaripja ndezi dhe sigaren plashka gjiu, si kur nuk ishe shkrep sa i. Po ti shë gjaripja shu se shlua ti, nuk do punon të në centrala i jo. Mirë mirë flitani. Atë e mirë. Nero, si do t'ja bëjmë nesë në mbledhjen e kompanisë? Qëfar do themi? Mimi. Do një plakë! Ne kemi dhjur disa e ato s'ta zonë. E, po na ullim për qitë nëse. Shumë mirë ja bëmë, e meritoni. Trek të mirë. Luan, hajtë shkojmë bashkë në shpi. Po ti. Drejqi keshin anë gjithë që në mrapa. Apo ishin pak ato që jathe mbledhje? Po më për të nërën të aja keshin, si në ka të mësuesi. Shokun ta duan për dhe ta kritikojmë. Hikma se s'kemi më shok një ty ma qok. Ja leta li do me në marrë dhe me të mira. E pre... Drejk në mirë quna. Vozaroni sot në shpine pionerit, ha? U ti që bërë, japi ve ujtë. A madhe kjo mira. U bë kjo të nga thot nëse i nëzirin të lashe kompanisë pionirit, se duhet ndrojmë rrugë. Si kur të adinin të vërtetën, zdo flisnë këshu për nata, jo. Ta hajt, dreqi, ta hajt, po bëhemi dhe gjinjështarë. Po që sa ta do dalin s'pi unë, ta shofës ti se shdo thonë për ne. Qështë e vërteta unë, duhet të qëndronja më pranë fëmive mësusë. Por t'je di, fabrikën sa po e muarëm dhe kemi patur shumë punë. Mos kanë zen do i në shokjerit keqe. Ja, ja. Ata me pirën rrinë, vazhdimisht, edhe në pushimet. Edhe gruaja ka vërrej sa e vjeni thret shpesh dhe pastaj se ku shduken me orë të tërë. Ka një të pshetat. Me gjithë atë unë mendoj që nuk merë nërë prapësira. Ata janë djemë të mirë. Edhe për të mësuar nuk mësojnë keqë. Po ama nuk janë ashtu të përqëndruar si që ishin në fillim. Gjalipe! O, qunat e Gjalipes, hajt, hajt, hajt. Gjalipe, skuadra qytetit tonë, sot luan me ju me kuq, qalamet skuadra që është, hajt të Gjalipe me ne. Kush, uno? A me Gjalipe, hajt dhe mos të e prishqevin, hajt se të knashesh. Loj do bëhet, edhe ti do bëhesh tifoz. Uno? Falendejt, po unë jam plakde. Ama, hajt me ne. E po jorde se nuk e ndje vetën fort mirë sot, qapri, shkoni, shikoni. Mira tere, por ju në Gjalipe, në mos kam dhe i nevoj. A, jo, vërë gjari-gjari, se po të kem nevoj për në gjë unë i flasë kësaj në ndoksis, qaplu e ti me shokta, i kë shikohat, ja. Mirë si duash, miru pafshim. Aj, miru pafshim, miru pafshim. Vrap qura se mos e fillojnë dishja! Po si ka thëmë që gjikurë se, uj ku mjeku ndo. Kësh gosh! Sholi, pe! Do, do, la
Ai, qik më ti do kësi se u mërzita dhe prende. Urdo, të trodhe të pish një kafe. Falem dhejt, sa pa e piva. E po mirat. Mirë gjeç. Dhe atë tjetërim për drasën, të brite një qikë. E shikoni, ata s'po t'a kore fare. Prit një. E sa frojmi se mos a iki. Ku shkon më ti? Prit një arshak, prit një arshak, prit një arshak, shofer. Prit një arshak, prit një arshak, prit një arshak, prit një. O shofer, më merë dhe mua masë e kam jallë. Mano merë dhe mua, si kam javë. Ah, grob, shpallim dhe. Në merë dhe mua, ma shoku, shofer. Hajde, ollu një shok, mos rinin kam. Hajde, vasha, vasha në mrave, vasha. Poti? A mësë në e rukatës dhe jetë? Nuk është nga ta dhjeme, jo, e njohëm. Eja këtu, eja. Poti, përse ke ipur? Ja, dhe që të bëja një gjiro. Pa nuk e di ti që ka makinë, nuk thejet sonte në qytet? Jo. Shofer! O shofer, fure të mbaj! Vashtë të vërtetën, a? Vërtet për bërë gjiro hipe në makinë? Sekretajin të më dhejmë pas kikenë. Jo gjë qikuri, pse? Ju i një djemë të mirë, po duhet kini kujdesa dhe mësime. Ta një shkonë shpi. Ditë në mirë. Miru pavshim. Po ti që bërë? Pse u vënove? Ku të vijare? Unë i pa në makinë se nuk disha ti ndasha plaçka gjihut. Po që do që më zbriti Gjagjiguri. Gjagjiguri? E shdeshte në makinej? Ku shi di pun të ti? Quna, e pa që Gjallipja qau për mes turmës dhe ju afrua plaçka gjihut? Me të vërtet? Më qëroheshe në sytë në gjohë se ju gënje. Po se ku ti ke dhe në i njaj plaçka gjihut? O si thoni? Quna, më duke se Gjagjiguri i kshe marrë vesh punën ton. Jo, more. Pse shtë tha? Po ja, më tha që t'kemi kujdes mësimet, por unë e kuptova. Po ti t'i kishe të reguar? E që të regoja, se mos dim gjëtë sigurët në. E di shbëjmë? Mos ndajemi as një minut plakut, dhe po e pamë me plashka gjiu, t'i themi papajt dhe Gjagjiguri. E di si themu, hypim në qati dhe shofim se që brati brënda e, mirë? Mirë, po nga ty vim se, nga ku nga nëntasës. U me të vërtet. Mirë, presim sa tere të atëhere. Jam plashkat e shpis të pionerit, shkojmë i shojmë? Shkojmë? Mirë i shkoni, unë për shkete ruake rrugiz e Gjallipes. O së vënoni, jo? Jo, jo. Mandolinë në mërë, Drita. Ti ke kitarë. Vajza, shiknit mandolinë e bukur. Të të mbashur zamërnikën, e? Forta më. Futa dorë. Daullën, daullën me ebë mua. Daullën e ke ti. Gimi kitarë. Po kimi kujdes për se kure të tjene. Ta janë topa, jo si ata tanët prej lecke, do shqepemi se luajturi. Vetëm për të lozëve kanë mëndin ata, se s'kam punuar ndo njerë, prandaj. Që u dhej se ku të fusim këta? Këtu, këdo ma parmajtës. Fun! Edhe ti atje.
ti, more, shejtan, kush je ti? Po që janë këta, mo jaman, që janë këta. Mo i dhoksi, mos pijgji kush doli këti? Spash, gjede. E po s'kemi par të tilë fëmi që s'na lanë kokër në pem. Oj, këta. E maj du t'kumblash? Unaj du t'kumblashe, kur të qajnë në gjë nuk juve për kumbla. Po si, ore, unë të bash vetë që juve në kumbull, si thua shu juve për kumbla. Igore, unë në kumbull juve për t'pamës në një nga pluma tanë. Në bërë në tasë, si thua kami për kumbla. Po si, për pulumbat, unë ju t'i gjova vetë kur po flisni t'ju për kumbla. Ha që po flisni më? Se që po flisni të di unë, më mjërë thua e ti vetë. E di si shpuna? Po mu se të regoj njëri u ta ma, jo. Nuk ta të regoj, jo. Ashtu, a? Ju se që keni një të fshet dhe kujtoni se unë s'kuptoj gjë. Po si, po si. A t'ke që mblaj, ma të regoj dhe mua. Por kokën tënë dhe që nuk i them njëri u. Pse më që bura unë kalema që të regoje? Po t'isha unë ashe keq. Ato që ti gjova sonte doja të regoj të gjithve. Po nuk o a të regoj se ju kam shok. A ma të fshetën tuaj do e marrë vesh. Ti vetëm për të pishur punje. Mirë, mirë, pa të pa njeri. Vetëm Gimi. A, këme siguria ka të reguar gjitha. Për kokës të baba që nuk kam të reguar gjë. Me gjithë e mu lutë. Tani duhet të rojmë edhe nga Gimi. Mamaja tuaj. Me siguri shkon dhe Gjalipja. Qështë? Hape, jem unë gjendar Hasani. Ti qërë. Ta gërnesin dhe këtë lejde për ty. Për e të përgjigje? Ja, ja. E po mirë, shko. Rethanët të krijuan të tila që më duhet të largohen pa tjetër në kolonën e fundit. Prandaj po të lë detyr. Se ka kejtë të penjes, ja, rikë më sajnë i pjë në kokës. Hyrje e dere sekret. Oh, ti më së bëj me arka s'pak të vernesi. Detyrin nga kur dhe ta kryej unë, më së miri. Jo, ka dalë. Dëgjova të lafosesh me dhoksim, po s'është kthyer akoma. Po, unë kam bërë një qik byrek. Jepja, zotrote, kur të kthehet. Mirë, mos u bëj me rakja japun. Të lumshin duart. Do t'i bëhet qefi. Faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. E shikon, gjersa nuk hapi portën, do t'i këtë dhënë një gjaj i plashka gjiu. Ku që t'i se që brandi brëndaj? U, qërke, se ku shbëna për gjonë? Ju thashe do ta marrë vesh të fshetën duaj. E pasaj gjdo nga ne. Unë marrë vesh të gjitha. Digjo, digjove s'digjove, mos e thua njeri ju, se po lave e ditisht të punaj, more vesh. Mama, më pra nënë i dhe marrë shëqyrin tuaj, për ko këtë nënës që nuk i them njeri ju. Unë e kisha kuptuar më parë të fshetën tuaj, për asë njeri ju nuk i thash. Si thoni i pranojmë? Ha? Gjimi e shuni mirë. Si thua të pira? Po. Mirë mund them të pranojmë. Mirë pranojmë. Hajde.
moshash në. Në më se era, po. Që era, po. Dhe gjohë në grisma dhe gjami dhe. Skander, dhe më në piro. Ha, piro, qka të ovo? Së prisë një shpejt, se kimi ka par dy hije që u futën në shpine pioneri. Shpejt se s'kemi ko. Hije? Aha. Do t'jena do kalamajt e malës tita. Mos duan të marrin do një lodë. Ikan, mos u banon, ja? Ja, edhe me dhe ne. Gjimi merë qenin dhe ruaj andi nga rrugica tënde. Po kujdesë mos e le, ha? Luan, të ruaj nga rrugica Gjelipes. Dhe sa t'i gjurë sinjalin, e jam e vrapë tu. Mirë. Iku njërë shpita ndi iku! Kimi, sa qëshë në rrugës ti? O vaso, pa dirë qiko një herë jashtë që ka ndodhur. Shko shpejt në shpi tani, natë në mirë, natë në mirë, natë në mirë. Ja u gjepë, që në gjepë të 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 Që bëhet aty mërbirë? Po e marim Florit avokatit. A tia? Po. Asa mirë. Vedëm kjo ishte shokoguri. Mirë. Hape pali.
pas ka menduar keq avokati, shoku Guri. Edhe ai si gjithë shokët e tij mendonte për të nesërmen. Po i bën sa vetë panxhin. Ikim se mos na bjerë zilja. Mirë ikim. Po ju na do vini? Ja, ja, më sa çojmë pa. Shiko, shiko. Kjo nuk që nga punë e dutë si kujtuar me mbrëm. Tina e përshet gjithë punë mbrëm. Dhe të t'i kishe mjohër se kush ishë në ta. Ja, mbrojtjën e popullës kishin për t'i quar. Ti mirë që shbëtove kokë mbrëm. E, a i themi Gjergj Gurit për atë që ndodhi mbrëm. Mire kjeti, i themi. Gjergj Guri! O Gjergj Guri! A Skender, si e ke punë? Hajde në qik, një fjallë. Shokushtar, lërja da fëmijë ty mbrënda, lërë. Shko një shkollë që mas bimë. Miru pafshim, miru pafshim. Miru pafshim. Po për gjalipin dhe plaçka gjumë, pëse nuk i the? Mos kime rrallë, se dhe para ta do t'i themi. Po sa të sigurojemi njerë mirë. Hajt. Mirë mgjes. Mirë mgjes. Mirë mgjes. Po sigur. Po sigur ato i e që pa më mbrëm, të ke qenë plaçka gjimë dhe gjalipja. Ne ngelim duke ruajtur tek dera. Se shbëna i ati brënda, s'po marim vesh që iq. Të gjemi i marifet që t'futim i brënda. E kam thënë, hym nga kumë në qati. Qovanove. E po, unë mendoha se të pakën do prisin dhe i sa tërsoa e shërë, zëti mjestë.
Hajdi se kanë frikë mos ta kanë parë mbërëm ata kalamajt atje të shtëpi e pionerit. A thuat në ke njohur? O, e për të njohur jo, s'ma ha mëndja. Ndryshe do të këshim patur pisk. Mos kujton se ta shihemi jashtë rrezikut. E shtë të them unë, shtë të them unë i varfë i ty. Ta marrë, gjallit ta marrë. E pse s'me leti qeter, zëti nesti? Po më bërit futem roje në central, mirë isha, rati isha atje, për tjerë zyre. Dashke qëtësi, zotrote, mos do edhe do implumë të lullet balit. Pra ndaj nuk u bere i gjallë që atë natë kur dërgova skicën dhe letrën me atë gjandarin. Kujtove ti se unë i lava duart nga kjo botë, he? E janë vete, budala. Qëllimi ynë është të luftojmë komunistët, s'ka rëndësi në shërbim të kujtjemi. Po pse shpande e një, zotinisi, se tani u pendohë, unë dhe i dua këta komunistët, he? Ma di kjo gjanë mua. Po, kur më pej për e rëtë parë, para tre muesh, nuk do jetë më takonje. Bere bish dhe ike. Jo, unë si kam njërë. Leri këto lipe pani. E, po të shti. Agenti ynë ke qenë dhe i tilë do të mbetesh. Unë e dinja që të vinje në këtë lagje pranë shpis të avukatit. Deshe ti merë një për vete Florint, e? Florint? Po pse ti jo, e? Ne pra to Florint e shlem kokën mbra, mbra. Ti lem lafet! E rëndësishme për ne është sonte! Centrali! Tani jam fare i sigurt, kuj arestoj Dajen. Asgjë, macja. E di që na ka hyrë lepri në bark? Thank you.
janë çupët, ata i nëndel nga një port mrapa. Po ne, le më rua më bëjnë më. Po në shka pas një rritë më këtu. Po po, ata ta një dovem bombën. Gjagji, o gjagji. Hani, ku shkoni kështu pej vallë? Spionët, do të edhe nërë qëntrarit. Le më rrë shpit punëtorët. Gjallipe, he? I qështu zëtë. Zoti Filip Pane. Në emër të popullit je i arestuar. E s'para. Merini. Es para.